Buxhetin e shpëtojnë të ardhurat jotadimore dhe shitja licencave 4G të kompanitë celulare. Për herë të parë, sytë e Ministrisë të Financave janë drejtuar në grumbullimin e parave në buxhet, të cilat mund të vinë nga tarifat dhe zërat e tjerë. Shkaku është i thjeshtë, në 6 muaj, arkës së shtetit i mungojnë 134 milion dollar nga tatimet dhe doganat. Alarmi më i madh vjen për tatimin mbi vlerën e shtuar. Ajo është taksa e cila jo vetëm që nuk është realizuar me 20 milion dollar, por rezulton e mbledhur më pak edhe se një vit më parë. Po kështu edhe akciza e rritur për të dytin vit rresht nuk është mbledhur në masën e 56 milion dollarëve. Taksa e qarkullimit rezulton me afro 30 milion dollar më pak, ndonse u rrit me 50% më shumë këtë vit. Nisur nga kjo situatë vështirë, Ministria e Financave ka parë rrugët se si mund të devijojë dhe të arritë të realizojë planin në buxhet, por me sa duket nuk ja ka dalë të mbush gropën e madhe që është krijuar. Nga shtesa që ka bërë të ardhurave jotatimore, ka arritur të shtojë 40 milion dollar, e po kështu rritja e pagës minimale ka bërë që të mblidhen disa para më shumë nga sigurimet shoqërore. Efekt pozitiv po jep edhe tatimi mbi fitimin, i cili tashmë i rritur ka arritur të shtojë 11 milion dollar. Por me gjithë këto rregullime, të cilat nuk vijnë nga puna që duhet të bëjnë dy administratat, ajo e tatimeve dhe e doganave, sërish ministria është përballur me faktin që totali i ardhurave është minus 86 milion dollar. Të parë zërat të buxhetit që u prekën nga kjo performancë e dobët ishin subvencioni për energjinë elektrike dhe ndihma ekonomike. Për të parën, shteti nuk ka dhënë asnjë lek, ndërsa për tjetrën ka shkurtuar fondin me 30%.